Diplomat e Universitetit Bujësor të Tiranës janë njohur historikisht në Europë, madje edhe për te oqeanit, por që prej një viti, ky universitet në kuadër të ndërkombëtarizimit ka arritur të bëjë të mundur edhe futjen e diplomave të dyfishta me Universitetin e Tushës në Viterbo të Italisë për tre programe studimi shumë të kërkuara për tregun. Ne kemi arritur që vitin e kaluar të bëjmë të mundur ofrimin e 5 diplomave duale me Universitetin e Tushës në Viterbo, Itali. Nga këto 5 diploma duale, 3 diplome janë diploma bachelor, të cilat janë relevante edhe për maturantët. Është fjala për diplomën bachelor të arkitekturës peizazhit, diplomën bachelor të teknologjisë ushqimore dhe diplomën bachelor të inxhinierisë pyjore. Por çfarë është një diplomë dyfisht dhe si mund të përfitohet ajo nga aplikantët që duan të regjistrohen këtë vit në këto degë? Një student që zgjedh të regjistrohet në këtë program e studimi mund të marrë dy diploma, një diplomë nga Universiteti Bujësor i Tiranës dhe një diplomë nga Universiteti i Tushës në Viterbo, Itali, sigurisht duke shkuar dhe duke bërë një semestër në Universitetin e Tushës në Viterbo, Itali. Është një mundësi fantastike sepse çdo lëvizje e studentëve në kuadrin e këtyre diplomave duale është mbështetur financiarisht nga Universiteti partner po dhe nga Universiteti Bujësor i Tiranës. Diplomat e dyfishta fal marrëveshjes me këtë universitet janë të mundura në fushën e biologjisë mjedisore në bachelor me Universitetin e Tiranës, në inxhinierin pyjore dhe të mjedisit në Universitetin Bujësor dhe atë të inxhinierisë mekanike në Universitetin Politeknik.